kjo kundica që i kina përësit, që ta... Thash në ashtat din ma, mirë tjerë, tha. Hasba më së mblio, tha, kur ju kina rrit ju e me këtu sen edhe bol mirë e një rrit. O? Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. But you and me got a whole lot of meaning. I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. Përshëndetje, yes, më së vini në kanalin ton, ne jemi Kapodrona. Shpresojmë që ne krejt mirë, sot e kemi një video pak më special për juve, ju e dini që ju morëm gjithë me veti. Sot kina më shku me këqyr për qiken sanet e para. Nikolic, ju kallëzojmë se për qëfare kina vendos. Shumë për juve, ju që screenshota që ta është të, ma kini përpuzu që të edhe tham hajt vim të akqyrim, se është nga to shumë nga të pinjeve edhe po vim po këqyrim qëtash, plus e kum po që ka kërveta aty edhe dosan e tjera qëtash krejt komplet për shkojmë bashkë më këqyr për marrë me vete a vëksirejna me bojnë jam bashkë juve atë cilë e kanune pëse vet? Unë në cilë kom të skëtar edhe qështë qëtash të ju marrë me vete edhe me nëzis po pres a pëse pak kum bojnë jam pëse më ka po nervoz kam trosh. Ti nuk e trosh, ti vishë ki esh në të gjona. Okej, njerës, jena ka hypim nelt edhe shpresojmë edhe besojmë që e gjojmë këllicin e duhur dhe shkojmë. Ok, njerës që të kalzoj një herë mas pare, që të është showroom, që sa një kumpa në Instagram, edhe që të janë këllicat që me kemi propozu, të në të tre loje, që të ashtë e përkëqyrim pak për vete, edhe ju kalzojmë se për cilën po vendosim. Po, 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 pas, pas, po, shumë e një, o zotë. A mo shumë e letë për dore. Që me një dorë, që rësa letë, vëqë me një dorë që shtu. Hajtë të gazem. Që qëto më veshkëshë? Njerë si do mos e në ka dojmë një kulit që i ka 3 pjesë, e ka qëtë pjesën që shtu. A po së dolejve? E pove po. Qëto, e edhe qëto. Shumë kiu që rësa lezash me më? Shumë. Kjo është për në kera, po? Kjo. Edhe për këtojme, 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 shtof. Me këqyrë të aman këjtë të zeza, nuk e di pëse auto dole në video si e hinje, të aman që kjo këjtë të zez. Edhe, që shto, dy qyrë s'ki mu pëm pëqenë a shtof, por e nore ma shumë, është për që kjo. A ma shumë bre e lekë, ti për e mirë, që një njërës. E që? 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 Para me në. Po kë njërës shta shpjo kalzaj që ta akum po në Instagram. Që kërvetu më ka pëlqyr të e për shumë, qëto është qëta është pjesë e qelëne, e keni edhe që muni me mshelë si qëta tjerë, edhe qërë një qëfar opcione ka, muni, qërë një, si më konë djepë qështo vishja bani, tip, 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 tip. E ta zhenë në dy mena e në të e marë qëto, a qëto qëto, po këjtë bardhë, po kam qefë, dhe është qështu komplet, edhe këta munë është me lidhë direkt me kërvetë. Dhe më thonë që mundi me mundu që shdojnë, që shto, edhe
që tomja hi krejt edhe me lidh komplet, se ka ekstra këtu që hyp është dryp sa është kërveti, mu përshtot të amon fix. E këne i pëthom për në fillim në ashtë se shkon keq, sa është me avogën me majt nga të vetit, edhe natën kur qona e krejt, ma let në ashtë është direkt pëshituet me marë, sa pjasoj edhe pse për që te për më ka pëqy. Krejt ata që kanë qef me ble kësi për me la bebin ma let, keni edhe të qarli qëto, e keni të njët, edhe unë e kom të njët në shpe, nejse të njët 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 këtë komplet jo, amë në gjashme në kam, edhe kom po që shumica për juve s'po mune me përësit në Zvicër, edhe mune qëto ma arë me mund, thashtu kalzaj si opcion, se te për më pëlqaj. 2 hours later. Njerës veç do është ta me kalzu shpejt për shkaj nga ka vendosim, se jena ka i përësitim për më në ardhë në shpe, që ta shpejt kalzaj, që ta jena ka e vendosim që të zivin, që kalzaj që ta se ish me magnet që to edhe që shumë apet se apet ma mirë këse lekur, se e kisha edhe lekurën të e për të mirë, edhe e mon ma let, edhe i ka ekstra këto dy pjesët, edhe shumë e letë për dur, edhe shka pun pëlqen tepër e ka dhe qantën. Do më thonë, këtë senet i kene inkluziv, që mu a kam duke tepër mirë, zë kam nevoj me këqyrë dishka ma gatë, se jonë krejtë qëto edhe heki dirtin komplet. Mas ne e kena vendos qitë kërvet, të bardhë komplet, edhe me mujtë me lidhë direkt me kërvetin tonë, edhe që kjo nesër, ose mas nesër, ma vjenë. E jo kalzaj mas ne kur t'ja njësi me mund t'u në shpe. Edhe me qëto komplet tona, komplet, edhe nuk kom nevoj mama gatë me qirë, komode ne kom përësit një keja, edhe kur t'mri në shpe, ju kalzaj me dhe një herë, se qysh mundi mi kap këtë senet me ndru e qysh e tek funksionën që kjo. 3 days later. Ne jam të bubuk. E dini që kemi përësit senet, për momentin nuk ka do këtë e përlëmsh, ama s'kim shama bu. Ama jam të bubuk, jam të e bususin gati për hamburgera. Hamburgera ti këmë shtri që të. Edhe sa boni zilja për përësin që e kina bo, për kulic, kërveten, edhe 2-3 sene që e kina përësit, edhe thashtu marrë me vete se nuk kam mbaru vlogi halo. Edhe rrive zilje. Edhe ta këqyrim se qka nga ka orda dhe që shpuna arre minze, po prese du mas kulicën minze e kumplit. Kjo kulica që i kina përësit, që ta është bashkë me rinuar në kina me mundu edhe ju kalëzën nësme. Që kjo kërveti, edhe që kjo ardhë i mundu nëse që shto e kina lypë, më na mundu ma letë. Ama që ta është kina me ndrejsh të veni, ju kalëzaj komplet. A few minutes later. Njerës që ta është në ka shkojnë poshtë, me mërë përësin tjetër. Ne që shmi o thona se, do të nga u kalëzën se ti mi a tha. Që ato menzës këm prit me marë edhe në ku te për jo mëzushëm që nga orë qëtër. Edhe pak. Po që ta shkom ju ka zusë shka është, që ta menzës po pras me ndrejveq. A few minutes later. Ta është të jo ka zoj se po du me qërë. Mas pare, shkajem që dit te për që ko që të paketim ka qëtë vogël. Do më thonë tepër, tepër fort. Edhe që ta shë kalëzaj se që shë tek të qitë. Se e kumë përësit me të shka që du të më rujtë. Kër të kalëzaj se tek kër krim qika këzënje me po. Ok, që ta shë kalëzaj që ta përdu ka me bo sken. Edhe kër të ban sken ju kalëzën të aman qysh me montu e qysh me bo. Ku me nëzë po presë ozët. Me lë shoka shumë i berashe jemë ndën i ndajnëm umfeld me 100% rapa. O, që par ideje cute. Njerë që ta e kina marrë të vige paradis, e kom vendosë me marrë që ta qëto arsia pëse se jam në Zvicër edhe kom ujtë direkt me përësit edhe kom një shumë senet mira për një shoqës për filme. E di që ka shumë ven atjerë, ama që ka kon arsia pëse e kina përësit qëto edhe prej kualitetit për momentin e di që janë nëmër një.
De që tash kem të dosh me këqyrë t'ju kalzojmë filsën e se e bleni, mi jo kalzu sa ma letë mja u bu, që shpërdurët. Shteni libra, tash të paramenon një është fëmija. Qërën e të më fanë e keni këtë rotën, tempo, sa më dëne, të për kësi dritë, edhe që ta, edhe në stokë, edhe veç, edhe ma shumë. Do më thonë, nuk keni nevoj heq as me përpun as kur që gjysore një orë dhe në dy orë. Po, do më thonë, une, kërë t'ja nisi me këqyrë Netflix, dhe që a futi dy orë shënë që atë, në maksimum edhe më flenë qika o në rrishtë. Nëse do një pak ma letë, që, mas pak ti, veç letë sa ma... Qitë pak një, o zotë minëzë po presë. Dhe që është ti me iPhone. Krejt shtatë zaninë, qitë produkte këmë doshtë mas shumë ti, edhe minëzës të këmë pritë kërë më ka orë për rësia. Se te për e këmë lypë gjithë ka, edhe pi u kalëzaj se që kjo është ma e furta ndër krejtëve. Mam, që është po do këtë i qërë? Shumë e mirë, po do këtë edhe interesant. Mami janë tha ku sa letë e keni jënë ditë sotit me rritë fëmi, me krasu më për para. Që është tha ty nona jote kërja qove në video që ta? Kalëzaj? Rejnori jo ka bep që i bërtit ke shumë e kaj, ke shumë e fështirë. Edhe non stop ju ndut me nejtë të e përkun, se për para s'ka pas kësi sene. A, këqërë në që ta është. A, në luft, ma vitin e fundit, në luft. Në luft, po, po, okej. Edhe që shto. Dhe më thonë, kush ka nevoj, one jo kësha thonë vetëm që to vige paradis ku e kina gjitha dhe na me marë. E gjitha litrën. O ka shku në danke dhe në qëto i keni 10% zbriti. Dhe më thonë, faliminderit dhe i të vjen, ama danke dhe me të mëdhaja e shkuni edhe i keni 10% zbritja, ama vetëm në Zvicër. Nuk e di ja ban me përësit jashtë Zvicërës, në ashtë Gjermani e kështu ban, ama për në Kosovë nuk e di a ban as ban, zbëse që ban, së tash në allë këtu që jena ka jetojmë Zvicër, më mboni direkt në përësit, dhe e keni, dhe më thonë, që të e keni përësit, vige paradis. 3 days later. O keni arës vazhdoj me vlogin. Dita së disa të është. Vazhdojmë. Si që shpërshene që të jena te për lëmsh, që të është mami. Edhe o kam ndimon te për, se une nuk jem të mujtë me bu krejt vetë. Edhe shumë zërë, bolem kam unona me bu vetë, e mu me bu dishka, po apet se apet mos ne kullod ma te për, se shko ko që ti problemet që e kom. Edhe thashtë ju kalzoj për afërsisht që të gjendjen të une, dhe më thonë, si vlog. Qëtu nga kanë orë pampirësa për 2 mujë ditë nga kanë orë. Ma, tybe ma shumë bojnë sa 2 mujë qëtu, ha? Ja, besoj si bojnë, sa co bajnë konkret? Po qënë, para më nërë, ka një që si, i ka 27, non co, pa i kanë veqë qëtu. Ka 27. Mas në i këta tjertë i kanë ka 44, i kanë me një paketim, edhe aty i kanë një 6 paketime. Shlirë dy muaj. Ty bebash po me intereson njerë sa herë i kine ndru jo fmi të ju në ditë. Qërë në qëto i kom bli në... Ku bli va me këto? Në lërë. Qikës i kina bli tesha që të i kom që të tëndimit edhe plus do që tje i kom. Jo kalzaj. Edhe... Ku marrua shumë për gëmë shma frim. Edhe ja kina bli ekstra shamponin për mjallot t-shirt. Zdia keni përdor. Jo, a gjysh po thutë për shkaj ndaj sanet më shumë? Gjysh po thutë që pisha sanet që po shkaj mi ble. Që po thu. Po. Gjysh po thu për çito sanet jo ndal veç për shka. Puna Instagram për pasha zot. Ne kisha fun. Kreto marrua ja që shkosh ti topi. Më kesh, kësone e thash, mame, kum po që krej që tope blejnë edhe në Instagram e në TikTok krej që tope përdore. Instagram, i kua nishtë
Thash du të më shku me blesa që kjo tamam për biba, është sa. Valla tha krejt qëto sa në vesh për Instagram. Se shkuva ka shableva tjetër sa. Prejt në t'ju kalzoj, se ju kalzoj edhe komoden që e kom. Qëtash t'ju kalzoj, i kom përësit edhe do kse. Më më ardhë për mi qit senet e qitjes qëto. Pa. E qëto i kom qit një herë do pampersa, qëto i kem qit loj. Ja kom marr edhe qëto dyja. Ja kom marr një herë. Mami thaj ke merë qëtë shampon, thesha jo mam, se kërkur s'pe përdor qëtë shampon, pe përdorin edhe një dve letë së sa në vena, thash në ashtë adin ma mirë tjetha, ha zbën më së mblil, tha kur ju kina rrit ju e me këto sene, edhe bol mirë e një rrit. Vish për na Instagramit i ndoj qëto sene, edhe mirë e kod, edhe ku morë fillt një panten. One, që shë dhe ishëm që ti Pavlovich na i dhe ishëm. Edhe pësë së që se amo e ko efektin e njejt, po dhe po si të njejtë se që të shumë se efektin e njejtë. Qëta ku morë, se unë bo shpesh në Instagram, ju kalzojo është e mira ju kërët vjen qika. Qëta ku morë një krahën, një akrejt lukët, një pudër nëse më vynë, edhe shtoga të veshve një herë. Edhe që ato sene që i këmë përësit halë kanë më ardhë, edhe fjokat janë tepër të mbaja, në më thonë në zanë balë. 2 hours later. Qiko, koma, oh! Se me dhe në mëndë dhe në. Sa koma, sa të dore asë. Te rëna dy qësi dhe të më hanë, asë parin, qëto i ishtë të sëme. Ata në rëna një unën, të një unën, i bëna dhe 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 dhe. Që e mëse të paket tjetë, në së është. Baba, të pëllqyë mëste që të rënojtë? Pëllqyë mëste. Ka ja njëse me mund të kulicen. Ta shte shkake. Pe montojmë kulicen, bësa që është shumë let. Edhe ju kalzojmë masnej të montune. Tomorrow. Hajde. Bruh. Ah, knoqë. Oke, hajde, t'ju kalzojmë tashti. Si që shë patat natë në Charlie, pës mujtëm ma shumë ju kalzu, deri sa i këmë përzik komplet sanet. Halo, se kina gry, amë, thashtë ju kalzoj, që kjo kërveti që e kina mërë të Charlie's, e kina vendur... Të Charlie's! E kina vendus me mërë që shto kërvetin si... Dëbardh, po kështu që mund është me afru në gatë edhe slivret, i ka ekstra dhe rota që mund është me abloku edhe e ka mund e nëndë sa ofer meje kërë të vjen që i kjeru shëja, jo? Edhe mund është me mshel krejt, edhe mund është me bumat vogël ku shko interes për që si sene mund i me hjedhe në faqet e ata gjithë shka gjani edhe t'ju kalzaj shpejt edhe qëtu shë a i kom përësit këtu i kom përësit me një faqet që të në Zvicër edhe i kom përësit komplet qëto qështu do në me këqyur që shukaj e me në faqja se për ju kalzaj drejt veq jëm hi jo, vish jëm hi na për Google edhe vish kom përësit se në zdi atë qëfar faqja jën kanë mas ne qëto edhe qëto e kom marë aty ku i kina marë kulicën edhe me këqyur të aman edhe pse në ka ardhë një set bashk me qëto ju më shku e kom marë edhe qëto se për më pëlqen edhe në gjyra edhe kom dosh gjithë qysh me blini qësi. Do më thonë me shtri qikën që të mrena, mes me mujtë fort me livrit, edhe... Su mujtë mërë zullua, nëjësë... Kur gjëhesh, vish me pasë në kontrol, edhe e ku marë atë që qepë e ki komplet më përshtatë. Qërë i teshat atë... Që të teshat janë MC Rinori! Me ditë jo farë leumë që ju konë këto. Hajtë se e dinë, ustani. Qërë, qërë sa bukër e ka blejë kërë. E ku blejë ekstra dhe këto. Mirë të ri, krejtësanet i kom ndryshu të qysh. Edhe kjo kërveti jonë që e kina pas vendosat herë Ideal Mebel, halja e kemi, edhe te për e mirë. Apo njerës, shumë interesant krejtësanet të ndryshu dhe në fëmë banjes të. Po dhe banjes të kemi ndryshu. Shumë bukër. Për shka, për që të po përdoqë. O, Cukolini!
O që korrësh, a do më ma japa? Ama, ama. Okej, tash jemi ardhë te me këta stila. Tash jemi ardhë dhome ku une e ndrej qiken. Edhe për momentin e kena marrë vetëm që të komod. Edhe ti, edhe në edhe ti me ndru. Edhe vetëm që të komod e kena marrë. E ma herë se që shëpat e keni paveq komodën. Tash që ka vëzhem edhe shka kena vle shtes. Hajtë se aprejmë. Edhe qëta ku marrë në qatë faqen, ku i ku marrë edhe qatë mbëlljesat e kërvetit. Këta ku marrë me një faqe tjetër, do në me këqyrë një Instagram, nëse do një për ma shumë një Instagram, unë i më nabo follow, edhe kur të muj i qesë krejt. Edhe ku më regullu një herë për momentin që shto, po kjo ka me ndryshu pak, sa halas i ku më kompletu krejt senet. Ashtë ju kalëzoj. Po. Me cato. Edhe, që ta shtu kalëzë e shpejt, që shikim organizu qëtu. Jo që. Qëtu i kumbo kit body, da më thonë benkica që shithuni me... Body me këtu i pa kom, da më thonë është vëq body me mangë të gata, se shkaku... Se shkaku që ka me linë të torë, ka më ka më aftaftë, si kumbli heq me qkurta. Mas ne këto pijame, hala i kumbli edhe do pijame, vishë e kina shtim më lo, se nuk i qes këto pa i lo, qëto i kumbli komplet. Edhe qëto pijame me të hola, mas ne t'ju kalzaj qëto, qëto i kom krejt setet që kom e vesh, komplet set, do më thonë poshtë e nel, kejt komplet qështu e, këto pishkira i kom këto që pështyn që e fshin gojen, kur t'i jep me hunger. Mas ne këtu i kem edhe një herë pijama, po pak me numra ma të mdoj. I kom edhe do sene që i kum blet dje, a më halë janë të lo. Këtu i kem mas ne senet pak ma të rosha, kur dolim me to. Qebe edhe një herë, këtu qebe edhe. Qëtu do t'isha edhe këtu janë pak ma të pluta, ma të rosha. Qëtu një herë e të mendos më ishtim pampersa, që nësa pampersa t'i kum blet. I këmë marrë me një faqe që mund është një paketim me porosit, që më thonë për një muj dit me hek dert e pamper, sa ti qojnë kejt komplet edhe shumë qmimi lirë, i bjen shumë a lirë, sa me shku mi ble pamper sa të veq e veq ashtë do. Mas ne qëto i këmë qitë qërapat, qëto qërapat, këto janë hëllopke, kapuqa, edhe qëto një herë për momentin, i këmë bo qëto sene. Nuk janë lëmë, që të sana kom i morë me vejtë e në cilital. Zdi, në Instagram e kom po gjithë kujtë, e kom morë avone. Qëta kom morë për një faqës, te për të mirë kualitetin, ja kom po shumë shoqeve të mija, edhe feel e kom doshtë avone. Edhe e kom përësitë Nana Creations, edhe këto e kishin fillim, fillim e kishin këto që shithojnë dyshekin. Edhe përgjësi është punim i dorës. Dhe më thonë logaritni kejt punim dore është që kjo. Shumë kualitetin e mirë, shumë kualitetin e mirë. Po edhe parkunet aman për mës me trelov beben. Mas ne këtu e kemi koferin që e kumë bo hazër. Nejse se kumë bo hazër, e kumë bli. Ta shkëm e bo hazër për me mërë me vetin të spital. Edhe qështu për momentin. O ka doke që kja pjesë. Këtu e kemi edhe një herë. Zdia ju këmë kalëzu se për shdo dhe të ingjëzu ka pak po harroj edhe pak. Qëtu e kemë kolicën, se që shukëm kalëzu. Ju në ma e kena vendosë, shumë për juve që na kam propozu, qëta e na shku me morë. Qëtu dy pjesë e kena lo njëherë këtu, atë pjesën tjetër e kena që njëherë pëndrëm, shkaku që nuk i vyjë njëherë, sa është e vogël, kështu që kena lo njëherë qëto dy pjesë, edhe rinore o ka të ranohet, mas që saj kolicës, shumë o ka i pëllqenë, të thëtë teper, teper e bukër. Shumë, shumë kjo. Edhe njerë, se dia ju këmë kalzu që të sanë edhe në vlog, në Instagram ju këmë kalzu, jo. A, vlog si. Po, tepër e letë, njerë s'kina këqyrë, me tjerë, me tëri fare kina këqyrë. Qërë njerë? Shumë a i letë, tepër a i letë, se kërë logaritë një kërë të vjen edhe fëmija, du të më kombre pak e letë përdor me përdor.
edhe është shumë e mirë që kjo më ka bëu tepër për veti, edhe që kulica rrotullohet edhe zbllokohet, heq kërqysh, qysh dush livrete, është shumë komfort edhe shumë më pëlqen çashtu. A, njerës qërëni, se që shju kalzum, i kina ndruk komplet senet, edhe jom ka mush në shumë frime. E, kalzu që jetë me shajt pa pulqet? I kani. Qërëni, tashti, i kum ndruk komplet hormonin, veqë të e kum bë një gabim, si shatë duke një gumë dhe shka me përësit, se kum dit, edhe o karren pak si hap, ta mos ka dert. E kum ndruk krejt ato që i kina pas gjamave, veqë gjamat i kum hek, i kum ndruk dyrt, përgjësi do këtë ma pas të përsynin, edhe për që të arsyje i kum ndruk. Qështu e kina bë tashti e dhomen? Si jam bukë e lepë dhe uket, që një gjozen. A më njerës për një ma që është është këjtë ka ndërba. Dhe ma më shumë a bukër për të ukët. Tepër, tepër bukër. Halo një los të ashtë të se këna qitë, do të misi që të ashtë dhe këta. Edhe që të ashtë që të jenë senet, kjo apartë njëshe. Halo këna me bu vloga nëse morem senet, po ja bona të tro që këtë senet, edhe që të ashtë vazhdoj me dyshu. Shkojmi me dyshut auti. Auti por shkon për couple gjë. Faleminderit shumë për komentin e juaj. Edhe shoutout i dy shkon për Eda Recepi. Shumë faleminderit edhe për komentin ton. Për këto komente të tjera. Këto komente faleminderit. Nëse doni mbashon video. E bëni një like. Më fal që ta ndërpre. Kada. Një subscribe. Edhe me dhe zile, nëse kam gjeni dislike ose lënë, okay? Edhe shumë faleminderit që na kërkuat të tash. Që keni Naysan, mundi më në shku në Instagram, mos harroni më në bo follow. Edhe, së shpeti me video të reja, mos harroni. We love you!